computer gjëra që nuk duan shumë investime dhe janë thjeshta mund t'i bëjmë. Do bëjmë një pikë informacioni. Janë, do bëjmë një pikë informacioni për turistët që nuk ka. Do zhbllokojmë të gjitha plazhet private të cilat në mënyrë të paligjshme bashkia e marrë dhe nësot ka ndaluar aksesin pilotarëve të thjeshtë. Do zbatojnë ligjit, do me thënë 60% duhet të jenë plazhe private, 20% plazhe publike. Sot vetëm në gjithë teritorin e marrës një plazh publika, në qendrë të i marrës. Pra do zbatojnë ligjit. Transport urban për të lidur të gjitha fshatrat e i marrës dhe për të lidur të gjitha plazhet me qendrën e qytetit. Gjithë mungon. Në sajtin e bashkisë do kemi një gujit turistike, jemi gati. Gujit e fundit turistike në i marrë është botuar 2011. Një turist, një vizitor i marrë si vëndas ose i huaj, nuk di ku të vej. Çfarë do të përfshi kjo gujit, si pas jush, zoti Belerje? Gujit do përfshi të gjitha monumentet e kulturës në i marrë që janë të rralla, do përfshi shtigje malore, do përfshi biznese, do përfshi eksplorimin e i marrës, janë një gjëra që tani s'mund t'ua them. Pikat atraktive, në qartë.